Ni për shkakun të klonojnë zërin. Nëpërmjet zërit tënd mund të aksesojnë të dhënat bankare të tuat. Nëpërmjet ai skanimit të syrit të mund të të futen në shtëpi. Domethënë sa më shumë teknologji të kemi rreth rrotull vetës, aq më i kontrolluar nga kjo nuk është kontroll rrezikuar. Kjo nuk është kontroll. Edhe është e çuditshme që gjatë gjithë kësaj jave ka pasur lajme të tilla. Vetëm ana e keqe e teknologjisë, mos harrojmë edhe faktin që ka shumë facilitete plus pjesa ka facilitete, po kanë ka hyrë në një pikë që është tepruar. Po mos harroj që do filtrohet informacioni, do filtrohet edhe burimet njerëzore, pra do shihet se kush vlen dhe kush nuk vlen. Teknologjia do e mundësoj, nuk pra do të jetë por do vini një moment, pozitive. Më do vini një moment që do futemi në shtëpi edhe do kemi një robot për burr ose për pastrus ose si e zemër.